Përshëndetje miq, këtu nga Vrima e Llogoras. Siç e shikoni, 2 vjet e gjysmë nga festimi dhe inaugurimi i Vrimës së Llogoras, akoma nuk është hapur krahu tjetër dhe akoma nuk kanë mbaruar punimet. Është një, kur e quajta unë Vrima, shumë nga ju thata, po pse bën investime, pse flisni keq e gjitha. Po kur tha firma greke kolauduese që ai duhet të jetë një tunel dhe jo një vrim që nuk plotësonte parametrat e një tuneli, atëherë u bindët. Kjo është ku milionat e eurove të qeverisë Rama të Belinda Ballukut janë ngrënë dhe s'mund të mbarojë. Por dua t'ju tregoj tani të shikojmë pak urat që do bëheshin këtu. Ja, atje matan, mbas asaj kthesës do ishin 2 ura nga 20 që bëni 25 milion dollar, por milionat e dollarëve për Belinda Ballukun janë si kapaçka, pjesh freskuse, ku pyesi. Nuk e shikoni ju, pse thoni ura nuk e shikoni? Ja, unë e shikoj. Prit t'ua tregoj dhe në foto urën. Ja ku është ura. Ja më ku i keni dhe urën, e shikoni në fotografi. Edhe në fotografi është dhe në projekt është, ja ura fantastike, 25 milion. Po qa doni ju, ta shikoni aty në vend? Belinda Balluku dhe shpresoj ditën që do arrestohet të këndoj këngën duke shkuar në burg, vish fustanin me toka që këndoj gjatë gjithë fushatës zgjedhore se i solli shumë fat. Dhe unë do vi këtu dhe do këndoj O Bela ciao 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 ciao. Ju përshëndes nga Vrima e Llogaras që s'ka për të mbaruar ndonjëherë.